Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, gjithë mëshirëshmit, mëshirëdhëruesit. Falemderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, ndërsa salatet dhe selamet i adërgojmë pejgamberit të fundit, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të pastërt, shokëve të tij të ndershëm dhe të gjithë atyre të cilët e ndoqën, e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, mirë se erdhët në programin e Ramazanit, program i cili organizohet nga muftinia e basisë fetare islame të Tetovës. Të dashur teleshikues, përshëndetja islame gjithsesi se jep një mundësi për afrim dhe ngrohtësi shpirtërore. Prandaj, shfrytëzoj rastin që gjithë juve, por edhe opinionin më të gjerë që ta përshëndes me përshëndetjen islame, Esselamu alejkum dhe rahmetullahi dhe berekatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti i Allahut qoftë mbi ju. Të dashur teleshikues, jemi në prag të iftarit. Mysafir i radhës për sonte është ish myftiu i muftinisë së Tetovës, Ali Fekri Efendi Esati. I nderuari myfti, mirë se erdhe. Mirë se u gjetë. Pasi që agjërimi nuk është për ta munduar njeriu, Zoti me mëshirën e vetë ka vënduar rregulla se kush e ka për obligim agjërimin, por gjithashtu ka vënduar edhe rregulla për atë që nuk e kanë obligim agjerimin. Tema për të cilën do të flasim sonte është kush nuk e ka obligim agjerimin. Inderuar i mufti, a ka mundësi të na tregoni se cilët janë personat që lirohen nga agjerimi dhe nuk detyrohen me kompensim? Bismillahirrahmanirrahim, elhamdullahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Në fillim, ju falenderoj për ftesën, i përshëndes të gjithë teleshikuesit, Zoti qoftë razi, inshallah të dalëm me një sukses të mirë. Amin. Me që pyetjen që e bëhet dhe temën që e keni caktuar është një temë bukur e gjerë, por ne do të mundohemi shkurtimisht të përfshijim disa elemente më kryesore që janë në lidhje me këtë temë. Në fillim, unë do të potencoj të përmendi një 5 ajete, me këtë më sufrigni se pse i them këto, se nuk është teme që do të zgjatë shumë. O, ka problem këte. Një njëherë kemi ajetin i cili në obligon për agjerim, Bismillahirrahmanirrahim, ja ju e ledhina amenu, kutiba alaikum sijamu, ila akhril aje. Kjo është ajeti i urdhnit Allahu Gjeleshanu që në obligon me agjerim. Do të thotë kjo ajet është në surën El Bekare. Bekaren 183. Pasi temën e kemi se cilët kush nuk e ka borç obligim të agjeroj, do t'i përmendi edhe disa ajete të cilët Allahu Gjeleshanu në fillim në e ka bë obligim, por gjithashtu në ka sqaru se kush është i obligur, kush është i liru, kush është i detiru më sa gjoj. Një është femen kane minkum më rridan, au ala seferin fe iddetum min e jamin ohar. Ki përfshin një kategori të cilët janë të liruar. Është një kategori femen shahid e minkum u shehra feljesum. Një kategori juridu Allahu bikum ul jusra, vela juridu bikum ul usra. Edhe ajeti i fundit, vale ledhini ju të ikunehu, fidjetu të amë miskin. Këto, ajeti i parë përfshin obligimin, këto ajeti tjera përfshin ata të cilët janë të liruar. Femen shahid e minkum u shehra, feljesum, Allahu Gjeleshanu kur thët se agjerimi është bërç për muslimanit, është shtylla natyrisht e katër islamit, femen shahid e minkum u shehra, feljesum, ai i cili arrin mujnë Ramazanit, do të thët se mujnë Ramazanit atë cilën e mbrin, ai është i obligu. Mirë po, në këtë kategori dahen disa pjesë. Kategorie e parë të cilët nuk janë të obliguar të agjerojnë Ramazanin dhe nuk kanë kurfar obligimi për kompensim. As ditë për dite, as qefaret, as dënim, as kurqan. Kush janë ato? Këto janë tre kategori
njerëzive. Kategoria e parë është kushti i parë se Allahu xhaleshanu thotë ja ju ledhina amenu, o ju të cilët keni besuar. Do të thotë ata të cilët nuk janë besimtar, nuk hin këtë kategori. Nuk e kanë obligim. Që do të thotë me këtë. Femen shahide min kumu shëher, nëse një jo besimtar, ti themi ka mesi Ramazanit, pranuan Islamin. Dhe është moshritur, kim automatizëm obliguat prej momentit të vazhdoj agjerimin, se ki këtë muaj, këtë dit i kam rinj. 20 dit, 15 dit, 10 dit, sa i kanë kalu të cilat nuk ka qenë në Islam, nuk është ti obliguar për ato, ashtë nuk është ti obliguar të kompenzoj ato, dhe më thënë, mas Ramazanit, kje njështë. E dit i dit i, apo e dita kategori është elbuluk, mosh e pjekuris. Dhe më thënë njëri unë, qëfëse është moshritur, e ka obligim, qëfëse nuk është moshritur. Mirë po, vinë rasti që fëmiju të rritet të hinë moshën e pjekuris në mes Ramazanit. Kur të hinë mes Ramazanit moshën e pjekuris, kriat herë obligohet të agjeroj ditët që kanë vetë, por ditët që kanë kalu nuk është i obligu të kompenzoj. Edhe pse, si pas regullave dhe parimeve islame, por jo me obligime, fëmiju jo të pritet moshritëm, fëmiju duhet të adaptohet. Prej mosë 7 vjeqare, të mësohet, dal nga dal, një dit gjysë dite, një dit qrek dite, një dit kështu me dhratë. Mirë, po obligim nuk e ka. Obligimi hinë prej momentit kër hinë bilik, kër bëhet moshritur. Prej ati momentit, që fëse i kanë kalu 20 dit, 15 dit, 10 dit, nuk është i obligum të i kompenzojmë. Dhe kategorie e tret e këtë e kësaj grupe është, të cilët nuk janë të obligu, është i qmenduri. Nësi njëri është i qmendur, më thënë nuk është tamam me menden, mirë po ki kur vjen, edhe këtu ka polemik të djetarët, kur vjen se 20 ditë Ramazanit kanë kalu, edhe ki erdhë men. Thëtë pejgamberi alayhissalam, rufi al kalemu në thelath, përgjithësia është ngrinë. Nuk ka të bëjmë ibadetin, anin na im hatta i stekith, më thënë, aji cili është në gjumë, dheri sa të zgjohet, se në gjumë mund të përdoar, nuk ka për obligim për agjerimin, po mund të bëjë dhe gabime, por nuk meret për rastin. Po. Ve, anis sabiji hatta i e bluk, fëmiju, dheri sa të hinë në belik, të bëjë për shritur, dhe vanil me gjuni hatta i e fik, me gjuni dheri sa të vinë vetdije. Në qofë se vinë vetdije, atëhere, kjo kategori, më thënë, janë të cilët, nuk e kanë obligim agjerimin, po edhe nuk obligohen me kompensim pas përfundimit të muajit Ramazanit. Mufti i nderuar, ju përmendët disa ajete nga Kurani famlar dhe i ndajta disa kategori të cilët duhet, ata të nuk detyrohen në fakt me kompensim. Mirë po, a ka mundësi të na tregoni cilët janë personat që lirohen nga agjerimi dhe detyrohen me kompensim? Kategoria e dytë, apo në të ka pjesë që i ndamë në prefilimi tre kategorinë që ose shkujmë, ajeti i Kur'anit Azimu Shan, kur thëtë, femen kane më rritan, au ala seferin, fe i detum min e jamin o kharë. Këto janë dy kategori. Një kategori ata të cilët janë të smohër, ose janë në udhtim, musafir. Në rrugë, po. Në rrugë. Fe i detum min e jamin o kharë, këta do t'i kompensojnë ditët të cilët i kam prish Ramazani, do t'i kompensojnë pasi që mbarfonoj Ramazani dhe të kthehe për rrugë. Natyrisht se kërë kthehet për rrugaj nuk mund t'i kompensojnë me njëherë se ka obligimi të vazhdoje. Pas muajt Ramazani. Kërë thot, pasi i përfundon, këtu në këtë kategori ka tematika o shumë e gjërë dhe të bisedohet. Një e para femen kane minkum më rridan, au ala seferin, aj i cili është në rrugë, është muhajjer. Muhajjer. Ka disa punë në regullat islame, se njëri është ka të drejtë të zgjithë. Ka diku është i obligu. Për shembul, tu dalon mes Ramazanit, mes agjerimit dhe namazit. Musafiri, i cili është në rrugë, është i obliguar që namazin këtë rëqat, të apoj në dy rëqat. Ta shkurtoj. Ta shkurtoj. Unë nuk e shkurtoj dhe falë, së mundet. Oshtë regull islame kjo? Islam, obligim është. Kur vjen të agjërimi, është muhajjer, është i lirë të zgjithë. Dhe në të sumu, kheru leku. Allahu Gjeleshanu thotë, nëse ato agjërojnë, është ma mirë. Po, nëse nuk agjërojnë,
kanë të drejtë. Do thotë mufti i nderuar ka të drejtë në rrugë kur del të mos agjëroj, por nëse agjëron është në dobinë e tij, për në dobinë e tij, Kjo është kategoria e udhëtarit. Udhëtarit. Kategoria e ditë është men kanë minkum maridan. Ai i cili është i smundur. Smundja do të kemi në kategorinë e tretë flasim për smundja si smundje është dy lloj. Smundje jurgja shpreson dhe ka shprehje se do të shërohet. Ki hin në atë kategori i cili kur është i smund, ki nuk dehaje Ramazanin, do të thonë nuk agjeron dhe ki do të kompenzoje pasi të përfundon Ramazani pa dënim, pa xheza. Dhe të vendosë të kompletuje ditë për ditë. Smundja si smundje është kur tham di kategori, smundje e cila shërohet. Shërohet dhe smundje e cila nuk shërohet. Do të thotë smundje kronike që e ka... Dhe dalëm në atë grupën e tretë e kemi smundje kronike. Për smundje si smundje është bisedu shumë edhe bisedohet në këtë se cilat janë smundje të cilat i lejohet. Edhe pse dietarët, juristët islam, kanë bërë polemika jashtë zakonisht mëdhaja, cilat janë smundje të cilat i lejohet të mos agjëroj, dhe më thënë, i luhet të hajë Ramazanin. Nuk him në atone, këtu është fundi i fundit, Allahu Gjeleshanu e le te vedia e agjërusit. A në qofë se mendon se agjërimi e dëmton ata, aja tere vendosë mos agjëroj. Mirë po këtu ka edhe regulli për gjithshëm, se shumë raste mund të paracitet në ruje dhe thëtë për shemull një mis mund, edhe s'mund të agjëroj. Mirë po për me prish agjërimin, këtu ka do regullet tjera për arsye se duhet të vendos mjeku, tabibun, hadhikun, muslim. Të jetë mjeku specialist për atë punë, të jetë musliman që e beson Ramazani, se kemi raste shumë është me musliman, është me emën mirë, po me automatizëm thëtë, e ti e s'mund të agjërish, nuk vlenë aja. Duhet musliman ta njofë si i badit Ramazan, se kemi për fatë kje qka dhe gjysa mjek nuk du të ofendoj, për alë të rallë janë, po e nadi rukel ma do, mi thujnë, i rali si mos me qenë. Po, në fakt do të ketë njohuri islame. Njohuri islame, edhe ajnë qofë se konstatuan se agjërimi e damton agjërusin, ajtë dhe tajnë. Këtu shpesh herë dhe bëhet pyetja, në për Bursoba, në për Mexhlise, në për ato, në kretë gjemati ju drejtojnë pyetjen, huxhallarve, huxhë fendi, i kam këtë smundje, ja mund të agjërujë, mos me, nuk është punë e këti, nuk është punë e hoqës e ti, është punë e mjekët. Për atë, Allahu Gjeleshanu vë Gjelaluhu, në Kur'anin famlartë, në banë me dije nëse ne si musliman shumë tematika i ngatërim, i përzim, që isë është kompetenca jonë. Fes e lu e hëllet dhikri, i në kuntum la ta'lemun. Allahu Gjeleshanu të pyetni ata të cilët janë të profesionit. Përgjegjës. Përgjegjës për atë. E përgjegjës e cilës mundje, e damtojnë organizmin, nuk e damtojnë organizmin, se ka një smundje, në loj smundje që mund të damtojnë shumë organizmin. Mirë po ka smundje e cila nuk e damtojnë shumë, atëherë ajo është përgjegjës. Përgjegjës në dolami i tjetër. Dhe këtu në shpesh herë gabojmë se profesionet të ndryshme që i kemi, unë jap përgjegje për shembull për një punë që s'është e imja, që s'është në rregull. Po njëkohësisht edhe jo ti themi jo teologu, apo aji që janë shpërgjegjës për çështje fetare, se cili gjematët kështu duhet, se cili njëri e përmendim se bëhet kështu, zbëhet ashtu. Çështja i takon ati i cili është ehlut dhikr, dhe më thënë i profesioni që i takon. Qofse, fes elu ehlut dhikri, mjeku konstatuan, atëhere ki e ha Ramazani, edhe dhe kompenzuje ditë për ditë e pa dënim, dhe më thënë pa xheza. Ufti nderuar dhatë disa sqarime shumë të rëndësishme, shumë kruciale që gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit është më së nevojshme. Mirë po, kam edhe një pyetje, nëse ka mundësi të na tregoni personat që lirohen nga agjërimi dhe nuk kanë mundësi të kompensojnë me agjërim. Ata çfarë duhet të bëjnë? Pa kështu. Personat të cilët nuk ka mundësi, lirohen për agjërimin, unë desha edhe pak të lidhem me ato nëse kur i ndajnë për cilët të personat, kur thamë të cilët janë të liru, pa, i përmendëm smundjet. Smundjet. Përmendëm ka disa persona qirë,
Mirë, po këtone nuk desha unë shumë të zgjerohem në pikë, se ka të lirum që janë, në më thanë, ashtë i lirum që mos agjeroj. Morë, po kemi edhe një kategori të cilët janë të ndaluar të agjerojnë. Të ndaluar? Të ndaluar të agjerojnë. Kategori, për shemë, ku thamë se të liruar janë të smundë e kronike, smundë e të rëndomta. Kemi edhe një kategori, për shemë, gruja gjithënse, që ka fëmi. Ajo e ka të lejuar, nëse konstatuan se e dëmton veten ose e dëmton foshqen. Gjithashtu edhe gruja e cila është me barë, edhe ajo është e liruar. Nëse konstatuan edhe mjeku, edhe ajo vetë për përvojësa e shef se mund të dëmtoje frytin që ka, mund të dëmtoje edhe vetë. Edhe kjo është e liruar. E liruar. E liruar. Një kategori që ne i futim të liruar, faktikisht nuk është liruar, po është ndaluar. Gruja apo femna kur është menstruacion, ajo është në fazë. Atëherë kjo nuk ka të drejtë të agjerojë. Ka rrecisht të ndalohet. Rrecisht. Si po kategori të cilët thamë se janë të liruara. Janë të liruara kësaj i thuhen muhajer. Do të thonë sikurse udhëtari. Është zgjedhki. Zgjedh. Do të thonë qofse konstatuan se nuk e dëmton agjerimi. Komtë konstatuan se në rrugë është mirë, nuk e dëmton rruga. Edhe ki agjeron edhe është më mirë të agjeroje. Mirë po, edhe gruja e cila është gjithënëse, dhe qëpëse konstatuan për shembull se nuk e dëmton veten, nuk e dëmton fëmijën, foshnjën, ka të drejtë të agjeroj. Të agjeroj. Po në qëpëse konstatuan se e dëmton, është e liruar. Gjithashtu edhe gruja e cila është hamile, me barë, edhe ajo, qëpëse konstatuan se e dëmton, atëherë nuk agjeron. Qëpëse konstatuan se e dëmton, atëherë nuk agjeron. Kur vjen te gjinia femnore, ku është menstruacion në hajz, apo në nifas, kjo e ka rrepsisht të ndaluar. Të ndaluar. Ka rrepsisht të ndaluar të agjeroj. Kjo ka rrepsisht të ndaluar të falë namaz. Kjo ka rrepsisht të ndaluar të bëjt tavaf. Kjo ka rrepsisht të ndaluar të gjitha ibadet të cilë kanë lidhje. Dallimi të kjo është se tavafi në haq kur është, ka, kjo nuk është teme e haqit, pa. Por e, mund të potencion. Njërë si regull mund të potencion. Si regull se ajo nuk mund të bëjt të bëjt të vafin atë gjengje. Mirë po ka raste, për shembol si shkojnë në grupe haqit qëtash, mund të ka të vafi zjaretin që li është farsë, duhet të bëjnë fund të vizitën, të vafi farsë që është, edhe kjo është në grupë, grupi hecen, nuk e presen, kjo atëhere qëfar dhe të bëje. Regullat të jurisprudencës islame japën të drejtë kësaj, të drejtë, të pastrohet, lahet, shtrënguhet, që kujet të bëjë të vafin, por dënimin e ka atë matë, duhet pres një kurban të matë. Që do të thëtë se nuk mund të bëjë, nuk mund të agjerojë. Dallimi të agjerimi dhe të namazi nuk mund të falet, është dallimi sepse agjerimin do të kompenzoj ditë për dite, pasi të përfundon muaj Ramazan, pasi të pastrohet dhe të përfundon muaj Ramazan, se si të pastrohet, kjo do të filluhet agjerojë që e ka të rëndomt. Kur të përkaluë muaj Ramazanit, atëherë kjo do të kompenzojë ditë për dite. Kurse namazin nuk është e obliguar të kryej. Kur thamë se të kategorie smundjeve, kur thamë të kategorie e tretë, dalëm ato që janë smundjet si smundje, janë dy lloj. Një lloj është smundjet që janë kronike. Smundjet janë të rëndomta, si tham, e bën ditë për dite. Smundjet të cilët janë kronike, tash është në modë, ma smundje sheqeri, smundje e kësaj, smundje asaj, atëherë, qofse mjekët konstatojnë se ki duhet të haje, ki nuk mund të kompenzoj ditë për dite. Ki hinë këto janë di kategori tjera të cilët kompenzohen me qëfarete. Me pages, me fitër. Kush janë këto? Janë di kategori. Dhe ale ledhine, ju ti ku në hu fidjetun, ta amu miskin. Miskin. Ata të cilët agjerojnë me vështirësi. Këtu hinë kategorin pleçnia e thellë. Më thënë, është njëri në moshir i thellë. Agjerimin nuk mund të mbaj, edhe ki dehaj, ki nuk ka shanse se ki është në pleçni të thellë. Edhe kur të kaluaj Ramazani, ki e ka hangër Ramazani, nuk pritet se ki bëhet ma mirë të agjeroj. Edhe atëhere, ki do të paguaj qëfaret. Gjithashtu edhe smundjet të cilët janë smundjet, që thamë smundje kronike,
si smundje shëqirit, ka edhe smundje tjera, mund koha ta bjen. Ata duhet ta konstatoj mjeku ashtu siç përmendet. Mjeku e konstaton ata, edhe nëse mjeku e konstaton, edhe ai atëherë. Këto duhet edhe një sqarim të jap se edhe smundje si smundje. Tash është ti them modernizume, smundje shëqiri që e themi shëqiri në gjak. Edhe ajo nuk është smundje e njajtë kret. Për atë duhet të konstatuje mjeku, po njëkohësisht duhet të shof edhe personi. Duhet të provoje, se smundja prej smundjes... Dalon. Dalon. Smundja e shëqirit, së është profesioni juan, është shumë luaj është ajo. Mirë, po dikënd e damton, dikënd nuk e damton. Qofse nuk e damton atë. Nuk pa penges, duhet të agjeroj. Duhet të agjeroj. A i në kategorinë atëherë, sikur se musafirit. Është i lirë. Po nëse agjeroj, atëherë nuk e penguan. Po. A nëse e penguan atëherë, i ndalohet. Është ka të drejtë. Mirë, po edhe shumë herë bëhen gabimet e ne, të popullata, prej vullnetit, prej besimit sinqirt, prej dëshirës i badjetit në taj Ramazanit, thot une do të shkatrona, do të bëjkështude, e veshtim vjetën në rezike, thot unë të agjënuj, këto nuk lejohat. Nuk lejohat. Nuk lejohat. Kur thamë se të qefaretet, sigurisht imi edhe ka përfundimi. Po, përshak se kohën e kemi të shkatë. Këto di kategori që janë, që thamë smundja kronike, edhe pleshnije e thellë të paguin qefaret. Qefaretet paguhen ose ditë për ditë mund të paguje, ose punë të Ramazani të imletje, edhe këta janë definume të me dhebi johan, që fareti është për shembol sa amin temër, nisu sa amin në kamhin, au sa amin temër, au sa amin shëjrë. Këto janë matëse, matëse luarise, të me dhebi johan anifi, është sa, sa peshon një sa, 2176 gram me matjen. Një qefaret është prej grunit, që janë bat atëherë, sot kohat, kanë ndryshuar, a matë gjysaj. Gjysëm, do me thanë, 1088 gram prej grunit. Për arsye se grunit ka qenë vlerë shumë të madhe. Shumë e madhe. Shumë e madhe. Eshtë është, 1088 gram grunit i themi, ka qenë shumë ma e vleshme se 2000 gram hurme, ose rushtat, ose bilmete, ose kreçka janë, për si të qoftë, ajo është një caktimit, vale ledhine ju të ikune u fidje të të amë miskin. Të amë miskin. E ka caktu, Allahu Gjeleshanu thët, një ushqim ditor për njëri, mesatarje, edhe ajë duhet të shëf vetë standardin e vetë, edhe nuk, Femen të të khajrën, për khajrën le. Në qofë sajt të i kalon, dhe më thënë, epë më tepër për jasaj, e ka dam jo, dobi i ka. A i cili epë më tepër e ka. Për atëne, sot në kohën e sot, a i duhet të konstatuj, vetën e vetën, si onë është, farë gjendjë onë është ekonomike, edhe pagun varetin. Inderuari mëfti, unë ju falemdure edhe njerë përzemërsisht që pranuat ftesën sonë, në fakt ju përgjigjet ftesën sonë, E lusë Allah në fuqi i plot që t'ju jep shëndet, forcë, energji dhe jetë të gjatë. Falem deres, ne u mundum shë shkurtimisht edhe pse për fillimi të thashë që është tematik kjo shumë e gjarë, është nështë po, inshallah, zotë i kjoftë razi, Allah u ish përbleft edhe juve, falem deres. Të dashur teleshikues, këtu është edhe fundi i programit. Ju falemdrojmë edhe njëherë përzemërsisht juve, e lusë Allah në fuqi i plot që gjithë neve, juve, të na pranoj të gjitha lutjet, ibadetet, agjerimet të cilët jemi duke i kryer. Miru pafshim në programin e radhës, vë salamu alaikum, vë rahmetullahi, vë berekatuhu.